Cijenim, ja. Još malo zeri. Još malo, da me to što cime, da cvime, da to... Dit dhe të fundet. Po që dhe... Dhe treja se fundet. Po po, është situatë e vështirë shumë, po jo dhe ne duham që të ketë një loj solidariteti dhe një loj dakordësie që... Edhe ne do përpiqemi tek artikujt bazë që ato, janë edhe më të ndjeshëm të jemi edhe ne në lidhje me situatën. Ne kemi bërë takimet e bordit që është krijuar për monitorimin e transparencës dhe shqetësimin kryesor e kemi tek artikujt që blien më shumë nga njerëzit që nuk kanë mundësi të blejnë produktet markave të shtrenjta, po kanë nevojë që sigurisht blejnë miell, oriz, vaj, këto produktet bazë që shërbejnë çdo shtëpi shqiptare. Kemi rënë dakord që për këto produkte dhe pikat e shumicës dhe importuesit dhe pikat e pakicës të kenë disa çmime standarde, disa çmime marzhe fitimi standarde, se këtu ka gram produktesh që ne u çmim shohim këto. Ti kemi raftet e makaronave. Si kanë ndryshuar çmimet e makaronave këtë fund? Ka pasur duhatje? Kam pasur, në rrit 20-30% ka pasur. Po të gjitha markat, apo këto produktet që janë në brendi shqiptarën base janë gjitha, të gjitha, të gjitha, se spara ka vedhe një produkt shqiptarën, pjesa tjetër janë import. Të gjitha. Po... Të orizin? Edhe të orizin. Se ja, orizi ka nga këtu, nga 260 lek, te 90 e... Ku ishte, 99 lek. Edhe orizi. Qëpar janë të gjithë artikujt që janë import, kam pasur rritë të mërë. Dhe më thonë, sa e shisje ti këtë orizin, përshumë, këtë ve orizin para 3 javës, dhe i mondin? Po këve mund të këtë qënë të 130-120 lek? 120 lek. Po mirë, tu të shi ka ulli, si të qoftë. Pa, pa, pa. Kemi dhe vaj. Në li me situatën, edhe vaj, ka qënë 200 lek, urit. Vaj është problemi madh, me gjithë të prapë edhe kjo ullja që është bërë është me rëndësi. Ja këto gjanë gjëra që kemi kërkuar ne, se ne nuk mund të kërkojmë që të shkojnë çmimet në pikën ku pastaj të fillojnë humbjet e furnizuesve apo të pakicës dhe mos ketë më pastaj, se aty shkon në kolaps. Do ishte jeta shumë e bukur nëse do mundet që ekonomin të alëviznin privatët dhe çmimet i vinte shteti, por kjo nuk ekziston. Ama ulja nga 330 në 305 është brenda këtyre kushteve ajo që ne duam. Po mielli? Edhe mielli. Ka qenë 70 lekë, urrit, tani ka... Tani është shullur prapë. Ne këto produktet kemi vendosur. Këto janë gjithë, këto janë produktet që kanë rëndësi. Pas, si që dhe diskutuam për ti, siguruar një minimum shporte. Edhe shëqeri është në gjurë? Po, edhe shëqeri. Pastaj se cili si pas mundësive, po rëndësishme është që këto ushqimet bazë të ullën të një nivel i rësyshëm ku marzhi fitimit tjetë super minimal në këtë fazë. Minimal. Kostot të sigurohen edhe curia të sigurohet. Dhe mos ketë spekulime dhe abuzime në kuris njëtës të tjera s'kem që e përnë. Shumë përnë dhe. Fund të mbarë.